Djali 19 vjeç, ndërsa çika 7 vjeç. Imagjinoni se këta i shohin këto komente, do të m'i djeg me acid, do të m'i vra me kallash. Ka dhe profile fake, ka profile origjinal, ka profile të diasporës. Shënjestër.net. Zakonisht është ndodh random kur ka dikush një fatkeqësi, u kon traditë na që pak të mi shpreh ngushëllime ose me u solidarizu me ta. Kjo gjë nuk ndodhit për rastin të në ceke për imamin në Dragash, kur hina i mora komentet, ke njerë më shumë si punë kurioziteti, po që pas ke shumë shqetësuese, për shkak se 1/4 atyne kanë fyse denigruse edhe me gjuhë shumë të madhe të urrejtjes. E bona një analizë shkurt, i mora të gjitha komentet edhe për tyne fillova me nxjerr duke përdorur inteligjencë artificiale se cilat janë, do më thonë, gjuhë urrejtje, cilat janë komente direkt islamofobe, cilat janë komente nxitëse për dhunë, edhe dul një statistik, një analizë bajagi shqetësuese, të cilën masandej e ndova në rrjetet sociale dhe mur një hop goxha të madh. Ka dhe profile fake, ka profile origjinal, ka profile të diasporës, të Kosovë, Shqipëni, Maqedoni. Në bazë të analizës, diku 90% që janë meshkuj, ndërsa 10% që janë femra, ndërsa ta kem parasysh, po bëhet fjalë për vetëm një postim, nuk jem të folë për një analizë gjenerale, është veç një postim me një mediumi. Ky medium ka bërë disa poste, do të thonë, ka dhe qindra mediume tjera, siç janë edhe jo. Edhe përveç këtyre mediume kanë disa platforma, për shembull vetëm ju i keni disa platforma, TikTok, Facebook, Instagram e tjera. Unë nuk ju marr për secilës. Imagjino nëse ishin marrë për secilës, se ish bën një cross analysis për këto. Zakonisht ishin qato që ishin në përditshmëri, në për komente të ndryshme, janë, do të thonë, që je turk, arab, i Bangladeshit, apo që në derisa më tranë, do të thonë, do të mi djeg me acid, do të mi vra me kallash, do të mi vjerr në shesh, do të thonë, prej indinjatës deri në komente ekstremisht negative. Do të thonë që çdo kush që ishe, që është musliman, i çdo është një i prekur mbi këtyne, veçmas, do të thonë, nëse ato i shohin familjarët e të ndjerit. E po është media, më i madhi është djali 19 vjeç, ndërsa çika 7 vjeç. Imagjinoni se këta i shohin këto komente pas vrasjes makabër babës tyre. Atë dokumentin që kemi nxjerr, e kom përmend publikisht që është i hapur për gjithë ata që dojnë me marrë iniciativë, qoftë avokat apo qoftë direkt institucionet. Ai dokument mbetet tek unë derisa dikush të kontaktoj, por momentalisht nuk ka kontaktu kërkush. Në anën tjetër ka komente, ka shumë përkrahje prej masës, me qindra komente, me qindra reagime pozitive për këtë iniciativë. Gjuha e cila përdoret në rrjetet sociale përveç që është e dënueshme me ligj, me kodin penal, do të me pas parasysh se cili se ma gjumën me ndiku të tjerë. Profilet fake të cilat përdoren, që përmend në fillim, ato zakonisht përdoren për me nxit masën. Mund me konë një njeri që ka kriju disa profile fake, me të i nxit profilet origjinal. E këto profilet origjinal janë, edhe ky fake është i dënueshëm, po këto detyrimisht janë të dënueshëm para ligjit. Andaj i bëj thirrje secillit që të kenë kujdes, mos nxitohen në shkrime, edhe të arujna harmoninë dhe paqen që kena pas gjithë të shqiptarët. Do të thonë, nëse është për diçka që njëmi, janë për dy sene, besa dhe toleranca. E dihet kush ka toleru, do të thonë shumica toleron pakicën. Shënjestër.net.